E dinit këto shenja horoskopi lën kokën pas ditëve me shi. Gaforia. Individët e lindur në këtë shenjë gjejnë rati dhe ngushëllim në sezonin e shirave. Ata kënaqen duke qëndruar brenda ose thjesht duke dëgjuar pikat e shiut ndërsa reflektojnë mbi emocionet e tyre. Peshqit. Të lindurit e kësaj shenje gjejnë frymëzim dhe kreativitet në mes të shiut. Peshqit shijojnë atmosferën elektrike të krijuar nga shiu i cili shpesh ndez imagjinatën e tyre dhe nxit ndjekjet e tyre artistike. Ata mund ta gjejnë duke shkruar poezi. Demi. Individët e lindur në këtë shenjë vlerësojnë bukurinë dhe qetësinë që stina e shirave sjell. Demit kënaqen duke bërë shëtitje të qeta në shi dhe duke marrë aromat prej dheut që mbushin ajrin. Ata gjejnë kënaqësi duke parë përtëritjen e natyrës. Akrepi. Njerëzit e lindur në këtë shenjë të rriqen nga rëndësia simbolike shiut që përfaqëson rinovimin dhe pastrimin. Akrepët shpesh e shohin sezonin e shirave si një kohë të çlirimit emocional dhe rritjes personale. Ata e përfaqësojnë shiun si një katalizator për transformimin si dhe për të hapur rrugë për fitime të reja.